أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعت ندروار që keni ardhë në këtë xhami në këtë ditë madhe të kësaj jave, në këtë ditë të xhuma, dëshiroj që para jush të paraqes një hadith të cilën transmeton Imam Muhammedi në Musnedin e tij, Imam Ibn Majah në Sunenin e tij, Imam Ibn Hibani dhe Imam Hakimi rahimahumullahu taala në koleksionet e haditheve nga fudalet e Ibni Ubejt radiallahu anhu, i cili në rëfen një hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë dëgjuar prej ti në haqin lam të mirës. Kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi haqjet il wada, ala ukhbirukum bil mu'minin men aminahun nasu ala amwalihim wa anfusihim, والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله، والمهاجر من هاجر الذنوب والخطايا. كتا حديث اترانسميتون كتا علماء مضي نكوليكسيون تا حديثة لبركت حديث علماء تا حديث ثان شوش حديث ساكت شكا دو مثلا كي حديث نكتا حديث kemi sharim të katër emrave të mëdhej që i kanë muslimanët. E para, definicioni i emrit mu'min, besimtar. E dyta, definicioni i emrit muslim, musliman. E treta, definicion i emrit mujahid, luftar në luftë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe katërta, definicion i emrit muhajir, ai që bën hijrat për hir të Allahut subhanahu wa taala. Besimtari në jetën e tij është mu'min, është muslim, është mujahid edhe është muhajir. E zgjodha këtë hadith ta paraqes para jush, sidomos në këtë muaj që kemi filluar një vit të ri, vitin 1437, edhe numrimi i kalendarit islamik fillon me hijretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shumica prej nesh që jetojnë këto vite e kanë dilemën. Muslimanët e parë e bënën hijretin, e çka mund të bëjmë ne? Andaj kur të ndalemi dhe të analizojmë këto hadithe, atëherë na sqarojnë obligimet dhe detyrat tona që i kemi ne si musliman në këtë kohë. Hadithi i parë ose pjesa e parë e hadithit çka thot? El mu'minu men amanahu an-nasu ala amwalihim wa anfusihim. Besimtar është ai që njerëzit janë të sigurt karshi atij në pasurin dhe veqen e ti. Andaj besimtari i vërtet është ai i cili nuk e dëmton askend, nuk ja rezikon askujt pasurin, nuk ja rezikon askujt jetën e ti. Ku ka besimtar të vërtet, atje njerëzit jetojnë rahat, jetojnë të sigurt, jetojnë të qetë, nuk kanë frikë për pasurinë e vetë e asë për jetën e tyre. Pse? Sepse njeriu besimtar e din se malli fitohet nuk merret. Malli fitohet me djers, me pun dhe angazhim. Nuk merret e gatshme siç e bëjnë hajnat dhe hajdutat.
Andaj besimtari kur jeton në mes të besimtarve nuk ka frikë për pasurinë e tij. Pazargjiu kur vjen gjuma edhe nëse e lën tezgën e tij të hapun nuk ka frikë. Se s'ka kush e prek, s'ka kush e merr. Dikush ka më thonë hoç, sot apo sot po flet, unë po flas për një shoqëri kur ka besimtar të vërtet. Pse ata nuk i nal policia nga vjedhja. Ata nuk i nal ligji për vjedhjes. E as burgu. Ata i nal për vjedhjes friga nga Allahu Dhul Gjelal. A i mund të vjedh një dinar, apo 10, 100, apo 1000, 10.000, apo 100.000. Së është më rëndësi sa, po e din se, para Allahut ka me dal, dhe për të gjitha logari ka me dal. Andaj e ruan dorën e ti. Nuk merë kur gjo haram për pasurisë e huj. Se friga për Allahut dhe besimin e te, e ndalon nga kjo vepër. E mësë flasim, e mësë flasim për guzimin që e kanë dë njërës me nxjerë alti dhe me vra vllahun e ti për gjërat kota banale. Pse janë zonë fëmijët në udhë, ose pse është parku gabimisht, ose pse janë cakru kerët, ose pse janë lëviz meqët, ose pse është ngritë zoni. Nuk i shkon mendja besimtarit të vërtet që për këto probleme të vogla a i të non dorën mbrez edhe të anzirë altin edhe të vret besimtarit. Sepse kjo e din ajeti kuranor ku Allahu Dhul Gjelal thot wa men katele mu'minen muta'amiden fe gjezauhu u gjehenneme khalidin khalidin fiha ebeda. Aj që e vret një besimtar me qëllim dëshkohet me qëndrim të gjatë në gjehenem dhe dënim të madh për Allahu subhanahu wa taala. Andaj besimtari i vërtetë që ka ai që prej ti, prej dorës ti, prej llafeve të tija janë rahat pasuria edhe çka pasuria edhe jeta e besimtarëve. Një besimtari i vërtetë ku është aty mos ki gale pi ti. Nuk ndodh asnjë dëm. Nuk ndodh asnjë problem. Pasi që imani ti e nalatë. Andaj se cili për neve duhet tash të analizon vetë vetën. A është besimtari i vërtet? A ka zgjatë dë njerët dorën në malë të huj? Edhe, Zotë i Mëseboft, a ka zgjatë njerët dorën në jetë huj? Nëse se ka zgjatë dorën në malë të huj edhe s'ka prek as kënd jetën as kujtë që ka reziku dhe kërsnu atërë, është besimtar e meriton emrin mu'min. E dyta, el muslim, musliman. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasem, wal muslimu men selim el muslimun e min lisanihi vë jedihi. Musliman është aj që nga dora dhe gjua e ti janë rahat muslimanët. Andaj, të ski guzimin me zgjatë dorën, me marë pasurin e huj, me vjedh pasurin e huj. Ski guzimin me i ratë tjetrit, me lëndu tjetrin, me dëmtu tjetrin, me vra tjetrin. Ama, gjua jote e sërin rahat. Fol, përgojon, ofendon, nënçmon, shpif, rren, ndaj tjerve. Edhe, ti më një qësh, a i më një qësh tjetër, dëmtohet prej teje. Pse? Se fol prap e mor. Ofendon, nënçmon, shpif, trillon. Nxjerr muhabete që s'kan lidhje me realitetin. Andaj edhe ky, nëse e zgjat gjuhën e tij dhe i lëndon dhe i dëmton muslimanët, nuk është musliman i vërtet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot? Men e ane ala katli mu'minin bi shatri kelime. Kush ndimon me evra një besimtar me gjysën fjale, merë gjunahin e ati që e ka vra besimtarit. Gjysën fjale. Se dikush thot, vale unë e zbona kur gjon, ama ketë muabetin me idhnu, dy musliman i bone ti, ketë lafët i bajte ti, ketë muabetit i përqove ti,
edhe i shtove, nxefe kët, shko te tjetri pastaj nxefe at. Nxefe kët tjetri pastaj shko te dyti, te i pari, nxefe edhe më shumë. Tu e nxef muhabetin, dolën ata urrehen mes veti, dolën ata uvran mes veti. Kush e merr gjunahin e parë e merr tim që me llafet e tu jam vënëse me fik zjarmin e ka dhe më shumë. Andë muslimani vërtet është ai që e ruan gjuhën e tij. Ai që nuk i lëndon musliman me fjalët e tija, nuk i ofendon, nuk i nënçmon. Sa herë ka bo vaki, se cili për neve e dikë këtë punë. Që pahiri i ka donë një laf për gojës pa ven, u ka idhnu shoku i vetë. U ka idhnu e bashkëpuntori i ti, kolega i ti, këshia i ti, katunari i ti. Pse? Se e tha një laf pa e kujtue. E tha një laf pa e mendu mirë, pa e mendu pasoja që i ka. Andaj, muslimoni zakonisht i mirë është ai që pranon t'i bëhet zullum, ama nuk i bën zullum maskujt. Dikush sot e hoqë për zdurohet kjo punë. E duron një herë, dy herë, tre herë, deri kur. A haron ti se ka mbi teje edhe mbi me edhe mbi ne, një zot që është i drejt? A kujton ti se ai zot i drejt ka me lonë këtë zullumqarit me vazhdu në zullumin e vetë? Pa e tregu kë e ka venin. Nëse ti beson se ka Zot që është i drejt, atëherë lejna këtë punë ati. Ai ka me gjuku ma mirë se ti, ka me gjuku ma drejt se ti. Edhe 100% se gjukime i ti, ka me dalë në shvesh në këtë botë, para se me dalë në shvesh ditën kur dalim para madhisa Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj musliman i vërtet që ka ky që musliman të tjerë janë rahat nga gjuha edhe dora e ti. Kërkan se shon, kërkan se ofendon, kërkan se nënçmon, për kërkan nuk shpif, kur vjet puna me fol, ja fjalë të mirë, ja hesht. Ja thot subhanallah, elhamdullah, Allahu akbar, ja hesht. Duhet më mësu o vllazën, o xhemat, duhet më mësu kjo gjua jonë, ma shpesh me përmend Allahun. E keni po, edhe ditën e gjumoh, vjen xhemati në xhami, hinë mrejna në xhami, edhe mese me lezu Kur'an, ose me bodhikër bëjnë muhabet. Po s'tik muhabeti, ole vla. Nuk t'ik muhabeti. Zëtë këtë jetë në ka shku në muhabet. Pse na ajnë të mësu në esena. Ajnë të lezu në esena. Barëm këtë vish në gjami, ma e urta, ma e sakta, është ditën e gjumon, këtë hinë gjami të vish herët, të fitosh se vapin, sa me dhonë, sa ta ka një deve, të vish i parë, në gjami, safin e parë, edhe kohën që e ki i deve, sa të thire zoni, ta qelish mushafin, të lezësh. Ndesh ku ke met me rënd, tu e bëhat me në tonë, ndesh me lezu surën kef, që është sunet për suneteve të ditës e gjumon. Edhe ajo kësur është e madhe dhe kamësime dhe porositë të mdoja. Nëse zdi me lezu Kur'an, ke met vonë, atërë mshedu për muri, merit e spit dhe thuj subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sa të munësh? Thuj, elhamdulillah, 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 sa të munësh? Thuj Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sa të mundësh? Thuj La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, sa të mundësh? Se kjo ka me të gjindë, shumë ka me të gjindë ditë kur dalin para Allahu të gjelar. Andaj kër një sahabe e pyjtë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, oj dërgumi Allahut, punët e islamit më janë bo shumë, ma kalëzën një që është e letë ama ka shumë se vapën te. Që i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, la e zalu lisanu ka ratban bi dhikrillah. Vazhdo, let jetë gjuha jote e lagt tu e përmend Allahun dhul gjelal. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, wahda u la sharika la, la hawla wa la kuvvete illa billah. Vazhdimisht, se ku të mësosh me bo dhikr, me fol fjalë të mira, atër nuk të shkon menje ku të shofsh diken me fol në fjalë të keqe. Se është mësu gjojë jote me thonë fjalë të mira, me përmendë Allahun subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut." Kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmjes, le të fol fjalë të mira apo le të hesh. O fol mirë o shuj. E treta s'ka. Edhe njëherë po them, o fol mirë o hesh. O fol mirë o shuj. Se nuk fole mirë, mos gabo me folë. Pse? Se ajo që kime e thonë ti, kimi ra pishman, ama atërë a i pishmanlëk, dobi nuk duan.
Emri i tret është wal mujahid. Mujahid, ky term sot është keq përdor shumë. Njerëzit e përdorin për me uta, për me ofendu, për me etiketu. Edhe normalisht mediat e përdorin për me tregue ekstremizëm, radikalizëm dhe terrorizëm. Por termi mujahid është i definuar në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe definicioni është i qartë. Dhe për këtyre definicioneve kemi këtë hadith. Wal mujahidu men jahada nafsahu fi ta'atillah. Mujahid i vërtet është ai i cili e lufton epshin e tij, pasionin e tij, egon e tij për ta detyruar vetveten të bën ibadet Allahut xhelal, të respekton Allahun subhanahu wa taala. Që kjo është kuptimi i jihadit edhe mujahidit. Kuptimi parsor, bazik. Edhe pse normalisht edhe ai që lufton për ta mbrojtur pragun e shtëpisë dhe për ta ngritur fjalën e Allahut është mujahid. Ama kjo është ajo që neve na intereson, edhe na duhet ta kemi këtë epitet në vetvete. Të gjithë na, secili prej neve që është këtë xhami, një nga një, duhet të jetë i përgatitur. Duhet të jetë i stërvitur. Duhet të jetë i edukuar që ta lufton vetveten, egon, pasionin, epshin e tij për të qenë rob i vërtet, i sinqert i Allahut subhanahu wa taala. Kur të ngrej nefsin shmajt, ti t'i thosh jo, në djath kena me shku. Kur thot epshi jo të shaj, ti me thonë jo, ka me thonë subhanallah. Kur thot epshi jo të vjedh, ti me thonë jo, ka me rujt në dershmërin teme. Nuk e shkeli unë e në dershmërin teme për një molle, për një darë, për një dinare, për një dirhem. E ruj i vetë vetën. Kur i thot të rijut nefsi i ti, shiko këtë femën, e ullë që kemi, thot, jo, ka me respektu urdin Allahot, kullil mu'minin e një gudhu min apsarim, o jahfadhu furu gjem, thua i besimtar dhe letë ullin shikimin, dhe letë ruaj nderin e tyre. Që kjo është lufta që ti e bën vetën tonë. Ti luftën e bën vetën tonë. Ki me zgjedhë, mes të mirit, devotshmit, sinqertit dhe rënacakit, mashtruesit, ama te i dyti ki interes, te i pari s'ki interes, thu jo, ka me përkrat të mirin, të ndershmin, edhe pse s'kam interes. Se këtu më thet epshi, a këtu më thet drejtësia. Andaj ka me shku me drejtësin, edhe pse unë e svitoj kur gjon pja saj. Kjo është lufta që e bën, që duhet të bën secili prej neve, mrena vetës e vetë. Dhe e fundit, wal muhajiru men hajara ma al dhunub al khataya, dhe muhajir është ai që largohet prej gjunahave dhe gabimeve. Nuk ka njeri që nuk gabon. Secili prej neve gabon, ama i mençuri dhe i miri është ai që kur të gabon pishman bëhet. Kur gabon largohet prej gabimit. Kërkon falje te Allahu dhe pendohet. Edhe kjo është gjithashtu prej edukatës e muslimonit. Gjatë ditës dhe natës vazhdimisht thot estagfirullah, o Zot më fal. I thon Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala, o hoj, cila është më e mirë, istighfari apo tesbihi? Xhamati i Shkupit që kanë net me xhallar e din kuptimin edhe të parës edhe të dytës. Cila është më e mirë, a më kërku falet e Zotit, a më madhnu Zotin, mi thonë, subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, e kështu më rath. I tha hoxha këti pyetësit një përgjigje shumë të bukur. I tha kur i ki teshat me lom, a i lan, a i parfimos? Tha i lajmë, mas i ti lajmë i parfimosim. Andaj tha përderi sa na jemi gjunash qarë, do t'ina me lom. Mas ina me lom duhet me la. E si është e lamja të thonë estagfirullah. Mas i thush estagfirullah, atër e thuj elhamdulillah, subhanallah, atër parfimoso. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, imami jon, shembul jon, i dashur jon, që e s'kishte gabime që i bëjmë na, gjuna që i bëjmë na, thënë sahabet, ja numrojshim, istighfaret Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam gjatë ditës, edhe i numronim se ma shumë se 70 herë,
deri në 100 herë gjatë ditës dhe ke estagfirullah. Unë edhe te, sot a kina thonë një herë estagfirullah. Estagfirullah e ladhim vë të ubele. Është dëbëmi të rbije, kërkojmë falje të Allahu, dhe të kërkojmë pendim të aj, se të gjithë jemi gjunaqar, edhe gjithë kemi nevoj për falje në Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, të gjithë na bëjmë gjunahe dhe gabime, ma i miri për neve që nga aj cili e braktis, largohet, bën hijret për ati gabimit, nuk vazhdon në atë gabim. Do të nuk është shumë tragjike me gabu, sa është tragjike me vazhdun nga bim. Andë i muslimoni i vërtet, është aj që kur të gaboje pëndohet dhe të Allahu këthet dhe prej ti falje kërkon. E lusim Allahu në madhë, Zotin e ashit madhë në bën prej mu'minve, muslimve, mujahidve dhe muhajirve të vërtet, që i kanë vetë vete këto kuptime dhe mundohen të jetojnë me to, të zbatojnë jetën e tyre dhe të bën shembul konkret për të tjerët në realizimin e kuptimit të këtyre termeve dhe emërtimeve. E lusë Allahun e madhë, Zotin e ashit madhë të gjitha adhurime tona, Allahu t'i banë kabul. E lusë Allahun e madhë, Zotin e ashit madhë në ebditë të bishme dhe vepra të mira, në epsi në gjeritet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si kusë Allahun e ka bashkuar në këtë gjami, në këtë ditë madhe, Allahu na bashkof në xhennet el firdaus me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Wastaghfirullah alazim wa tubu ilayhi wa sallallahu ala Muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.